Tre të rinj kanë humbur jetën në një aksident në fshatin Adriatik të Kurbinit. Makina me të cilën ata udhtonin ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në një kanal. Policia thot se para aksidentit ata kishin konsumuar alkool. Krimet e rënda zbarkojnë në gjormë të Vlorës për të marrë dëshmi të reja të cilat konsiderohen të rëndësishme për hetimin ndaj ish-ministrit të Brendshëm Semir Tahiri dhe grupit të abileve të akuzuar për trafik droga. Departamenti Amerikan i Shtetit e rendit Shqipërinë ndër vendet më të prekura nga fenomeni pastrimit të parave në vitin 2017. Raporti i fundit vlerëson si shkak nivelin e lartë të korrupsionit dhe institucionet e dobta. Zbulohen emrat e 2 shqiptarëve që drejtonin grupin që u kap me 1 ton kokainë të hënën në Madrid. Policia kolumbiane që hetoi trafikun thot se ata kishin trajnim ushtarak dhe kishin marrë pjesë në konflikte të armatosura në Ballkan. Në ditën e punëtorëve, kryeministri Rama u bën apel atyre që duan vende pune që të aplikojnë në kompani private dhe të mos kërkojnë punë vetëm në shtet. Ekspertët këshillojnë mbështetjen e sektorit prodhues si mundësi punësimi. Lionel Messi ka shansin të fitojë sërish këpucën e ardhë. Sulmuesi i Barcelonës udhëheq renditjen e golashënuesve në Europë në Garjan edhe golashënuesi më i miri i Premier Ligës Mohamed Salah, Immobile dhe Lewandowski. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet e orës 19:30. Këtu në Klan do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Një aksident automobilistik ka marrë jetën 3 të rinjve në fshatin Adriatik të Kurbinit. Makina me të cilën ata udhëtonin ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në një kanal. Policia thotë se para aksidentit të rinjt kishin konsumuar alkool. 3 të rinj humbën jetën tragjikisht pasi automjeti Tv Klan me të cilin udhëtonin doli nga rruga dhe u përmbys në kanal në fshatin Adriatik të Kurbinit. Aksidenti i rëndë ndodhi rreth orës 15 të së martës. Para se të devijonte e drejtim, makina ku udhëtonin 3 të rinjt u përplas me një zetor. Nga aksidenti u humbën jetën Simon Kaza, 20 vjeç dhe Bert Marku, 17 vjeç, të dy nga fshati Adriatik, si dhe Jul Maxhni, 22 vjeç nga Tirana. Sipas policisë, 3 të rinjt kishin konsumuar alkool në një lokal në zonën e Kurbinit para se të ndodhte aksidenti. Përveç se në gjendje të dehur, dyshohet se të rinjt ishin duke udhëtuar me shpejtësitë e normave të lejuara. Të vish nga laçi deri këtu, gropat 1 dhe bordurat e ngritura 2 tregojnë që edhe me pak shpejtësi mund të ketë burim aksidenti. U desh ndërhyrja e një vinçi për të nxjerrë pas një ore makinën nga kanali bashkë me trupat e 3 viktimave. Edhe para një viti në të njëjtin aks rrugor janë shënuar 2 aksidente me humbje jete. Më herët gjatë ditës 2 mjete u përplasën në autostradën Fush Krujë Milot, duke shkaktuar plagosjen e disa personave. Njëra prej makinave përfundoi në parcel, ndërsa të lënduarit u çuan për mjekim në spital. Vjojmë tani të shohim të tjera informacione. Prokurorët e krimeve të rënda e kanë fokusuar në gjormë të Vlorës hetimet ndaj ish-ministrit të Brendshëm Semir Tahiri. Televizioni Klan mëson se hetuesit janë duke marrë dëshmi të reja të personave të dyshuar si kultivues të kanabisit apo që kanë vendosur lidhje me habilajt për të mundësuar trafikimin e sasive të mëdha të drogës, duke paguar në këtë mënyrë shuma të konsiderueshme te ky grup apo mbështetës të tyre në polici. Hetimet e krimeve të rënda për ish-ministrin e Brendshëm Semir Tahiri janë përqendruar në Vlorë. Grupi i prokurorëve mori një ditë më parë dëshminë e disa banorëve të fshatit Gjormë, mes të cilëve edhe një të afërm të Nezar Seidit, personi konsideruar si financieri i grupit të abilajve. Të tjerë persona nga kjo zonë pritet të pyeten ditët në vijim, pasi dyshohet se kanë lidhje me grupin e abilajve dhe kanë informacione të vlefshme për çështjen, në të cilën sipas krimeve të rënda është i përfshirë edhe ish-ministri Tahiri. Tv Klan mëson se emrat e disa prej këtyre personave kanë dalë gjatë qyrtimit të dhënave që prokuroria disponon për abilajt. Bëhet fjalë për kultivues të kanabisit dhe persona që dyshohet se kanë vendosur lidhje me abilajt për të mundësuar trafikimin e sasive të mëdha të drogës, duke paguar shuma të konsiderueshme te ky grup apo mbështetës të tyre në polici. Po të hënën në prokurori u pyet truproja e ish-ministrit të Brendshëm Elvis Rexha. Ai ka dhënë sqarime nëse ka njohje me disa persona të cilët janë në hetim në këtë dosje. Gjithashtu ai është pyetur në lidhje me disa lëvizje që Tahiri ka kryer jashtë vendit.
kryesisht në Greqi dhe Itali, vende nga ku prokuroria ka kërkuar informacione me anë të letër porosive dhe ku sipas prokurorisë abilajt kanë lëvizur me makinën e Sajmir Tahirit, Audin me targa AA003GB. Informacioni që pritet të vijë nga letër porosit do të krahasohet me prova të tjera si përgjimet e kryer nga prokuroria e Katanias ndaj abilajve, ku ata flasin për dhurata për Tahirin dhe familjarët e tij. Departamenti Amerikan i Shtetit e ka renditur Shqipërinë ndër vendet të cilat janë të prekura nga fenomeni i pastrimit parave edhe në 2017. Në raporti i fundit vlerëson si shkaktar nivelin lart korrupsionit dhe njëkohësisht institucionet e dobta. Departamenti Amerikan i Shtetit e rendit Shqipërinë mes vendeve tepër të prekura nga fenomeni i pastrimit parave. Në raportin për vitin 2017, niveli i rrezikshmërisë që Shqipëria paraqet nga ky fenomen vlerësohet si domethënës. Shkaktarë janë korrupsioni i lartë dhe institucionet e dobta të drejtësisë dhe ato qeveritare. Shqipëria ka një nivel të lartë parashkesh në ekonomi dhe sektor informal, me flukse domethënëse parash që hyn nga jashtë në formën e remitancave. Aktivitetet kriminale që gjenerojnë më shumë të ardhura janë trafiku i drogës, evazioni fiskal, kontrabanda dhe trafiku i qenjave njerëzore. Raporti konstaton se tregu i zi për mallrat e kontrabanduara është i madh. Kontrabanda lehtësohet nga autoritetet doganore dhe kontrolli i dobët i kufive. Për këtë arsye Shqipëria vijon të jetë pikë kyçe për prodhimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike, thekson raporti. Pavarësisht shtimit të konsiderueshëm të hetimeve për pastrimin e parave gjatë viteve të shkuara, rastet e ndëshkimeve mbeten të ulta. Gjithsesi, raporti vlerëson ligjet e miratuara në vitin 2016 si pjesë e reformës në drejtësi ku theksi vihet tek vettingu i gjykatësve dhe prokurorëve, i rëndësishëm për të shkëputur lidhjet e zyrtarëve të lartë me krimin. Raporti thekson gjithashtu se ajo e viteve 2016-2017 ishte reforma më thelbësore për të ngritur një sistem efektiv, në dallim nga reformat e ndërmarra në vitin 2012, përpjekjet për implementimin e të cilave rezultuan të dobta. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj i ka hedhur poshtë pretendimet se vettingu është duke i mbingarkuar punonjësit e policisë me dokumenta. Ai thotë se pastrimi të korruptuarve nga radhët e autoriteteve policore plotëson vettingu në prokurori dhe në gjykata. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj i konsideron spekulime pretendimet se efektivët e policisë janë mbingarkuar me dokumenta për të kaluar vettingun. Është një spekullim i qëllimshëm, sepse ne kemi ndërtuar këtë proces që të jetë sa më i lehtë. E kemi lehtësuar nga të gjitha llojet e detyrimeve që kanë për të mbledhur dokumenta pafund. Në një forum qytetar në Korçë, Xhafaj thotë se procesi i vettingut ka nevojë për pastrim të korrupsionit si në polici ashtu edhe në prokurori dhe gjykata. Agjensitë të rëndësishme ligjzbatuese siç janë policia, prokuroria dhe gjykata që jep drejtësi, nëse këto janë institucione të ndershme dhe të afta profesionalisht, këto nuk korruptohen. Kjo është ajo që do të çojë pikërisht tek gjithë kjo pritshmëri e lartë, edhe për t'ju dhënë ndëshkimin e duhur pasaj zyrtarëve që kanë abuzuar me pushtetin ose si quhen ndryshe me drejt peshqve të mëdhenj. Që peshku i madh të përfundojë atje ku duhet ketë rrjet. Dhe rrjeta janë policia, prokuroria dhe gjykata. Ministri i Brendshëm përsëriti se policia ka evidentuar grupet e krimit të organizuar që veprojnë brenda dhe jashtë vendit. Për këtë qëllim, sipas tij, njësia task force e policisë dhe e prokurorisë po punojnë bashkërisht për goditjen e tyre. Dhe nga një vëzhgim i bërë në policinë e Tiranës, vihet re se edhe sot në një ditë pushimi ka vijuar procesi i dorëzimit të formularëve të vetdeklarimit. Nuk mungojnë dhe dorëheqjet nga policia, por ende nuk ka dhëna zyrtare. Mbetet më pak se një javë nga mbyllja e vetdeklarimeve në policinë e shtetit, por edhe pse ditë pushimi zyrtar për shkak të 1 majit, efektivet e policisë së shtetit kanë vijuar me dorëzimin e formularëve të vetdeklarimit dhe dokumenteve të nevojshme shoqëruese. Në formularët e vetdeklarimit, punonjësve të policisë i duhet të deklarojnë të ardhurat nga pagat e tyre, të pjesëtarëve të tjerë të familjes, të ardhurat nga burimet të tjera të deklaruara, apo dhe nga ato që janë jashtë skemës së deklarimit tatimor deri në 1.5 milion lekë të reja. E ke plotësuar vetdeklarimin? Po. Po dorëzoj? Po, dorëzoj. Ke probleme? Jo, si problem fare. Shumë prej efektivëve të policisë refuzojnë të bëjnë komente. Lutem. Që për fillimin të procesit të vetdeklarimit në procesin e vettingut në polici, Gardën e Republikës dhe Shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesa nuk kanë munguar edhe të rreshit nga radhët e uniformave blu. Ende nuk ka shifra zyrtare, por mosohet se pjesa më e madhe të larguarve janë në Tiranë dhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë.
Zbulohen emrat e 2 shqiptarëve të cilët drejtonin organizatën mafioze të cilës ju kapën 1 ton kokainë në Madrid. Sipas policisë kolumbiane, ata kishin një trajnim ushtarak dhe kishin marrë pjesë në konflikte të armatosura në Ballkan. Mediat kolumbiane kanë zbuluar emrat e 2 shqiptarëve të arrestuar në operacionin antidrogë të SHN-s, ku kapën 1 ton kokainë pastër që vinte nga Kolumbia dhe 1.5 milion euro para kesh. Ata janë Julian Deblini dhe Dritan Gradica. Ata ishin në krye të organizatës, pjesëtar të së cilës ishin 5 arrestuarit, ndërta 2 spanjoll dhe 1 kolumbian. Mediat citojnë komunikatën e policisë së Kolumbisë ku thuhet se në provat materiale të mbledhura dëlloi qartë se disa anëtarë të kësaj strukture të narkotrafikut kishin marrë pjesë në luftra në Ballkan. Ata kishin trajnime ushtarake ndaj dhe ishin të prirur për të vazhduar aktet e dhunës. Grupi ishte në hetim prej nëntorit nga drejtësia spanjolle. Kokainën e kishin ndarë në 790 qese, disa të stampuara me logon CR7 që mban Cristiano Ronaldo. Ato po transportoheshin drejt Madridit me charter nga Kolumbia, metodë përdorur shumë herë prej tyre në të kaluarën për trafikimin e sasive të konsiderueshme të drogës. Në panairin e përvitshëm të punës të organizuar nga ana e Ministrisë së Financave, kompanitë ofronin afro 5.000 vende të lira pune dhe këto në nivele të ndryshme. Kryeministri Rama, i cili vizitoi panairin, ka deklaruar se vende të lira pune ka, por pjesa më e madhe të papunëve kërkojnë një vend në administratën shtetërore. Në ditën e punëtorëve, Ministria e Financës dhe Shërbimi Kombëtar i Punësimit zhvilluan në sheshin Skënderbej panairin e punës, ku përfaqësuan 70 kompani dhe institucione e që ofruan afro 3.000 vende të lira pune në pozicione të ndryshme. 2.000 vende të tjera janë sezonal që ofrohen kryesisht nga shoqata e vrojtuesve, si rë bregdetare për sezonin e plazhit. Kryeministri, i cili i shoqëruar nga Ministri i Financave, vizitoi panairin, është i bindur se numri i vendeve të lira të punës është shumë i madh, por veç profesionistëve mungon dhe dëshira për punë sipas tij. Po keni kërkesa? Duan punë shteti. Aty janë më rehat. Në të gjitha ndërmarrjet e Shqipërisë ka vende pune, kuptohet se puna nuk vjen në shtëpi, puna nuk është vetëm punë shteti, të luftojmë gjithë bashku me një psikologji të rëndë të trashëguar se më mirë një punë shteti ose pastaj në kafe me lekët e babit dhe të mamit, edhe në Facebook, duke thënë kryeministri do legend na gjej punë. Në Panajir ishte përfaqësuar dhe Bashkia e Tiranës. Sistemin e ri bashkë me Ministrinë e Arsimit hapëm 62 palestra. Do të thotë që do kemi dhe 62 sanitar, do kemi dhe 60 administrator. Kryeministri ju ka vendosur zyrave të punës objektiv për të punësuar brenda 2018-s 25.000 të regjistruar si të papunë, përfshirë dhe ata me ndihmë ekonomike. Vetëm për muajin prill, ky objektiv ishte 2500. Vet kryeministri lajmëron se gjatë këtij muaji janë punësuar mbi 2700 të papunë. Të ndonë se ekonomia shqiptare ka një trend rritës, duket se punësimi nuk njeh të njëjtin zhvillim. Ekspertët sugjerojnë që politikat pas formalizimit të mbështesin sektorët prodhues. Edhe pse Shqipëria ka patur rritje ekonomike të lartë krahasuar me vendet e rajonit, ajo sërish nuk ka prodhuar sa duhet vende të reja pune. Në fund të vitit 2017, vendi ynë regjistroi shifrën zyrtare më të lartë të punësuarve në dekadën e fundit, por sërish problemet në këtë treg janë të shumta. Kosta Beraba, ekspert për çështjet e punësimit, thotë se që të hapen vende të reja pune, duhet që politikat të orientohen në mbështetjen e sektorëve prodhues, duke luftuar papunësinë klasike. Dhe punë ka ku ka zhvillim, zhvillim ka ku ka teknologji dhe ku ka investime. Dhe çfarë do të sugjeroja unë? Rezerva më e madhe unë mendoj që është në orientimin e ekonomisë drejt një ekonomie prodhuese. Një tjetër problem që ka tregu është edhe niveli i lartë i informalitetit. Organizata botërore e punës llogarit se në Shqipëri 18.8% e vendeve të punës janë informale, ndërsa ekspertët mendojnë se vitet e fundit është punuar për të ulur këtë dukuri e se ka patur rezultate. Strategjia që mund të qeveria për reduktimin e informalitetit në tregun e punës është kryesisht në sektorin e shërbimeve. Japi rreth mbi 40% të kontributit në prodhimin e përgjithshëm bruto, por punësojnë më pak se 20%. Ekspertët sugjerojnë që qeveria të vijojë edhe me politikat e nisura për arsimin profesional duke orientuar aftësimin e forcës së punës drejt asaj që kërkon tregu, por edhe duke marrë kontribute për këtë nga sektori privat. Aktualisht sipas të dhënave zyrtare, janë 10.000 vende pune bosh, të cilat nuk po arrin të thithin forcat punëtore.
Është mbyllur pozitivisht bilanci në buxhetin e shtetit për 3 mujorin e parë të këtij viti. Qeveria ka arritur arkëtimin e të ardhurave, por shpenzimet kanë mbetur në të njëjtat nivele krahasuar me një vit më parë. Edhe pse të ardhurat në buxhetin e shtetit kanë njohur një rritje totale për 3 muajt e parë të vitit me 3.8% krahasuar me një vit më parë, shpenzimet për investime kapitale kanë mbetur në të njëjtat nivele. Në buxhetin e vitit 2018, qeveria arriti ndjeshëm fondin për investime publike me $120 milion, ndërsa gjatë 3 muajve të parë janë shpenzuar vetëm $103 milion nga $860 milion që është në total fondi për të gjithë vitin. Në rënje janë edhe shpenzimet për buxhetin e bashkive, ku parat e dhëna për to krahasuar me një vit më parë janë përgjysmuar, ndërsa kompensimi për ish të përndjekurit politik thuajse ka ngrirë. Për periudhën janar-mars janë dhënë 80% më pak se në 2017. Kjo për shkak të rikonceptimit të ligjit për këtë kategori nga ana e qeverisë. Të gjitha taksat e arkëtuara në buxhet kanë shënuar rritje, krahasuar me një vit më parë, ku të ardhurat më të mëdha i kanë sjellë tatimin mbi vlerën e shtuar me $23 milion më shumë. Në rënje është vetëm tatimi mbi fitimin, ku buxhetit i mungojnë $15 milion më pak se gjatë të njëjtit 3 mujor të vitit të shkuar. Verifikimi i pronësisë i tokave në Bregdet do t'i hapë rrugë zhvillimit të turizmit. Ministri Blendi Klosi thot nga spilleja aty ku janë zbuluar edhe një sër manipulimesh me tokat se kjo zonë ka një potencial të madh zhvillimi. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka nisur nga puna për verifikimin e shkeljeve që janë bërë me tokat në Bregdet gjatë këtyre viteve. Nga spilleja ku u bë pjesë e aksionit të pastrimit, Ministri Klosi vuri në dukje se abuzimet kanë sjellë pengesë në zhvillimin turistik. Që se shikojmë edhe nga ndarja në parcela të manipuluara, po e bën të pamundur zhvillimin e vërtet të zonës. Jemi në fazën e verifikimit të gjitha shkeljeve që kanë ndodhur gjatë viteve me tokat në Bregdet, pasi kjo zonë është e pafalshme që akoma nuk ka zhvillim të vërtet turistik. Ministri Klosi ritheksoi gjithashtu vendimin e qeverisë për të mos lejuar asnjë biznes që të zhvillojë veprimtari në sezonin turistik, nëse nuk ka zgjidhje përfundimtare të ujrave të zeza. Ashtu sikurse edhe pritje me ngritjen e temperaturave, pushuesit kanë vërshuar drejt Bregdetit të Shëngjinit. Vendorët thonë se i kishin marrë masat për dyndjen e pushuesve e cila ishte e parakoshme. Në Shëngjin vera ka nisur. Vizitorë dhe pushues shfrytzuan fundjavën dhe pushimin e datës 1 maj për të bërë plazh. Shëngjini ngjan me një ditë vere e kjo duket edhe nga frekuentuesit e shumë që kanë zgjedhur këtë zonë bregdetare për të kaluar këtë ditë pushimi. Edhe hoteleria duket se po merr frytet e këtij sezoni të hershëm. Kua ka kanë spektakulore 32 gradë, është shumë më madh se vitin e kaluar. Ne s'kena pas në qershor një këto pushues që i kena sot. Jo pak të kënaqur janë edhe me çmimet. Në hotele të mira dhe çmimet e arsyeshme janë shumë të larta për fillim. Na vim nga Kosova dhe jem shumë afër këto, e kem Shëngjinin edhe zakonisht pushimet kur kem festa e shfrytëzojmë edhe vim. Vendorët duken të angazhuar për të pritur një fluks më të lartë muajt në vijim. Do të jemi edhe të përgatitur për të pritur edhe një fluks akoma më të madh në Bregdetin e Shëngjinit. Pastërtia mbetet sfida kryesore e këtij sezoni në Shëngjin. Pavarësisht masave kërkohet që edhe turistët të jenë më të kujdesshëm për të mos ndotur zonat ku pushojnë. Radh makinash e cila arriti në disa kilometra ishte pamja e trafikut sot në qytetin e Laçit, shkak është bërë pelegrinazhi çdo të martë në kishën e Shnanot. Duhet të ketë vite që banorët e Laçit të shohin një pamje të tillë. Është një nga të martat e pelegrinazhit në kishën e Shnanot dhe qyteti është në kaos. Të gjitha rrugët janë bllokuar. Shoh se ka trafik, Është bllokuar rruga, kanë hyrë kundravajti. Vargu i makinave, si që shikoni dhe nga pamjet, ka shkuar disa kilometra. Fluksi nga superstrada në qytet drejt vendit të shenjtë nisi që në orët e para të mëngjesit. Po është gjithë ky trafik, ja si futet nga 2 nga 3 përkohësi. Ka një orë që po presim. Policët më kot u lodhën për të normalizuar situatën. Në disa pjesë të rrugës pati bllokime të forta. Kjo është një nga të martat, ku mira njerëz udhtojnë drejt kishës së Laçit me shpresën se do t'u ecë mirë. Zhvillimet në Tiranë kanë qenë sërish në fokusin e mediave të huaja. Këtë herë ka qenë e përditshme gjermane Die Welt, e cila theksin e ka vendosur tek investimet publike në kryeqytet.
Die Welt, gazeta e madhe gjermane, ka vjuar me serinë e publikimeve për Shqipërinë në prag të hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, edhe këtë herë duke u ndalur tek transformimi i kryeqytetit. Ndalesa e tyre e parë është bërë në sheshin Skënderbej, punimet e cilit vijojnë, pasi e cilësojnë si ish rreth rrotullimi më i madh në Ballkan, shprehin vlerësime pozitive që tashmë është kthyer në një shëtitore për këmbësorët. Fasadat shumë ngjyrshe të ideuara nga kryeministri Rama në kohën kur drejtonte bashkinë kanë tërhequr vëmendjen, për të cilat në shkrim thuhet se i kanë dhënë Tiranës tonë pamje mesdhetare, dhe se puna e Ramës për transformimin e qytetit po vijon fuqishëm nga kryetari aktual i bashkisë Erion Veliaj. Gazeta gjermane ka vënë në fokus të shkrimit planin për teatrin e ri kombëtar, për të cilin shkruan se do ta transformojë zonën me mjedise zyrash dhe shoppingu. Gazeta gjermane e mbyll artikullin me Tiranën me teorinë e zhvillimit të Veliajt për kapërcimin e etapave për të kapur kohën e humbur. Presidenti italian Sergio Mattarella është duke shqyrtuar mundësinë e krijimit të një qeverie të përkohshme në Itali në mënyrë që të shmangen zgjedhjet e reja. Presidenti italian Sergio Mattarella përshqyrton mundësinë e krijimit të një qeverie të përkohshme për të shmangur zgjedhjet e parakohshme në Itali. Sipas mediave italiane, kjo është zgjidhja që kreu i shtetit pritet të japë të paktën përkohësisht krizës politike, ku është zhytur vendi që prej zgjedhjeve parlamentare të 4 marsit, ku asnjë grupim politik nuk siguroi votat mjaftueshme për të qeverisur. Kreu i lëvizjes Pesyet, Luigi Di Maio, propozoi zgjedhje të parakohshme në qershor, pasi Matteo Renzi, kryetari i dorëhequr i Partisë Demokratike, refuzoi ftesën e tij për një qeveri të përbashkët. Vendimi i Renzit përqau edhe vetë demokratët, një pjesë të cilëve janë pro bashkëpunimit me lëvizjen Pesyet, por në një intervistë pak ditë më parë, Renzi tha se demokratëve nuk u takon të jenë pjesë e qeverisë së ardhshme, pasi më 4 mars populli votoi për t'i nxjerrë ata në opozit. Një nga mundësitë që mbetet ende për të diskutuar është edhe propozimi i ish-kryeministrit italian Silvio Berlusconi, që qendra e djathtë të krijojë një qeveri minorance të mbështetur nga opozita. Ndërsa hetimet për lidhjet e mundshme të presidentit amerikan Donald Trump me Rusinë kanë sjellë një përplasje mes prokurorit special Robert Mueller dhe presidentit amerikan. Publikohen rreth 60 pyetje të prokurorit special Robert Mueller drejtuar presidentit amerikan Donald Trump. New York Times, që zbardhi listën e pyetjeve, shkruan se ato u janë dorëzuar avokatëve të Trump. Dy çështjet kryesore për të cilat prokurori special Mueller kërkon të marrë përgjigje janë shkarkimi i beftit drejtorit të FBI-s James Comey në maj të vitit të kaluar dhe kontaktet mes bashkëpunëtorëve të Donald Trump dhe rusëve gjatë fushatës presidenciale të vitit 2016. Sipas New York Times, prokurori special e pyet presidentin nëse ekipi i tij i fushatës ka koordinuar veprime me avokat të Kremlinit dhe nëse Trump ishte në dieni të kanaleve të fsheta që dhëndri i tij Jared Kushner tentonte të lidhte me rusët. Në një reagim në Twitter, presidenti amerikan e quajti të turpshme që pyetjet e prokurorit special Mueller rrjedhin në media. Ky është një hetim i nisur me rrjedhjen e palishme të informacionit të klasifikuar, shkruan Trump. Presidenti amerikan e ka cilësuar vazhdimisht një gjueti shtrigash hetimin e prokurorit special për lidhjet e njerëzve të tij të afërt me Moskën. Pagat e padhëna prej kohësh kanë detyruar futbollistët e vllaznisë B që të mos të stërviten gjatë kësaj të martë. Asnjë pagë prej gati një viti, futbollistët e vllaznisë B nuk kanë ndëruar më duke protestuar para ditën e së martës. Ata kërkuan zgjidhjen e situatës para takimit me Tërbunin të shtunën, që është tepër i rëndësishëm për mbijetesën në kategorinë e parë. Kemi biseduar me gjithë shtunat, paralajmërojmë dhe bojkotimin e ndeshjes, por nëse nuk jepet një zgjidhje shumë e shpejtë. Futbollistët thonë se nuk po gjejnë zgjidhje, madje lëvizjet për ndeshjet jashtë i kanë paguar vetë. Kena kena fol me administratorin e vllaznisë, Asti Gjurezin, nuk ka thonë nuk ka buxhet mjaftueshëm, kena nejtë si jetima në këtë ekip, kena shku gjithkund tonë në Shqipërinë, pothuajse kena shku tona me shpenzimet tona. Vllaznia B është i vetmi ekip i dytë i një klubi që merr pjesë në kategorinë e parë. Klubi Shkodran nuk ka reaguar ende zyrtarisht ndaj këtyre akuzave. Roberto Mancini do të jetë trajneri i ri i kombëtares italiane, këtë e raportojnë mediat vendase aty. Do të jetë Roberto Mancini, trajneri i ri i kombëtares italiane të futbollit. Tekniku i Zenitit është takuar me drejtuesit më të lartë të federatës me të cilët ka gjetur akordin. Kështu raportojnë mediat italiane, të cilat shkruajnë se çdo gjë ka marrë fund, pritet vetëm firma në letër. Por më parë Mancini duhet të prishë në mënyrë të njanshme marrëdhënien me klubin rus, me të cilin është nën kontratë edhe për 2 vite të ardhshme. Më 13 maj do të jetë ndarja me Zenitin. Mancini do të bëjë debutimin e tij në pankinën e Italisë më 28 maj në miqësoren me Arabinë Saudite. Më pas tekniku do të drejtojë kombëtaren në garën e Ligës së Kombeve,
që do të nisë më 6 shtator. Italia do të jetë në grup me Portugalinë dhe Polonin. Mbeten gjithashtu për të përcaktuar edhe termat ekonomik të kontratës. Mediat shkruajnë se i bashkë me stafin do të përfitoj 5 milion euro plus bonuset që lidhen me objektivat. Por pasi të kaloj Arabinë Saudite në fund të majit, menjëherë do të vinë miqësoret e vështira, me Francën dhe Holandën, ku do të kuptohet dora e tij në këmbëtaren italiane. Lionel Messi shihet si një favorit për fitoren e këpucës së artë këtë sezon. Lionel Messi mund të fitojë për herë të 5 këpucën e artë në Europë. 3 golat e shënuar në takimin e fundit me Deportivo La Coruña e çuan në kuotën 32 në kampionat, ndërsa kanë mbetur edhe 4 ndeshje deri në fund. Rivali kryesor është Mohamed Salah, i cili te Liverpool në këtë sezon të Premier League ka mbërritur në 31 gola të realizuar, por ka 2 ndeshje të mbetura. Gara gjithsesi do të mbetet deri në fund, ku nuk mund të përjashtohen edhe Ciro Immobile i Lazios, i cili është në kuotën 29, dhe Robert Lewandowski i Bayernit në kuotën 28. Në Itali dhe Gjermani javët e mbetura janë nga 3. Në këtë garë shumë larg është Cristiano Ronaldo, i cili është i nënti me 24 gola. Aktualisht më shumë gola të shënuar ka Jonas i Benficës 33, por kampionati portugez vlerësohet me më pak pikë, pasi ka një shkallë vështirësie më të ulët. Sezoni futbollistik ende nuk ka përfunduar, por kanë filluar që të ndihen sinjalet e merkatos së verës. Jose Mourinho ja ka vënë syt mbrojtësit të Barcelonës Samuel Umtiti. Francezi është në listën e lojtarëve që preferohet të afrohen në merkaton e verës. Umtiti është një nga qendërmbrojtësit me performancën më të mirë të momentit në të gjithë botën dhe klauzola e tij e shitjes është relativisht e ulët, 60 milion euro, plotësisht e arritshme nga Manchester. Për këtë arsye shumë klube europiane janë vënë pas. E përditshmja katalana se Sport zbulon se Mourinho i ka hapur dritën jeshile operacionit Umtiti. Bëhet fjalë për largimin në formë huazimit të Lindelof, rendimenti të cilit ka lënë për të dëshiruar në Old Trafford dhe blerja e lojtarit francez. Gjithsesi operacioni nuk do të jetë i lehtë pasi vetë futbollisti ka nisur bisedimet me klubin spanjoll për rinovimin e kontratës, edhe pse për momentin pozicionet e klubit dhe lojtarit janë në distancë të madhe. Dhe kemi mbritur me informacionet tona te kultura, do të flasim për pedagogun dhe për koreografin Artani Bërshimi, i cili krijimin e tij më të ri ja dedikon vështirësive me të cilat përballet aktualisht kërcimi bashkëkohor. Student, pedagog nga Fakulteti i Artit Skenik i Universitetit të Arteve dhe jashti, përbëjnë pjesë të identitetit. Arsyeja që çoi pedagogun Artani Bërshimi në bashkimin e tre brezave në të njëjtin krijim të kërcimit bashkëkohor është vështirësia me të cilin përballet kjo gjini e artit skenik. E thënë ndryshe, çdo brez sjell eksperiencat e tij jetësore, si në rastin ku punon në profesionin për të cilin i arsimuar dhe e kundërta. Mbështetet fort në marrëdhëniet që ka edukacioni njerëzor, si profesional, por edhe familjar. Problematika që profesor Artani përpunon me detaje në koreografinë e tij janë ngjarje sociale që i flasim çdo ditë. Problematika e evazionit të diplomave shqiptare në përgjithësi. Na prek që gjithëve duke futur edhe unë veten time në këtë mes dhe vlerën implementuese që kjo diplomë që ne marrim ka. Shqetësimin e tij, por edhe të bashkëpunëtorëve në pjesë të identitetit, pas mbrëmjes sonte në skenën e Teatrit Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogli, do t'ia shpreh edhe publikut të Elbasanit, Vlorës, Shkodrës dhe Korçës. Do mundohemi të japim spektatorët një udhëtim të një individi i cili kalon nga dëshira tek zhgënjimet, nga pasioni tek dashuria dhe shumë elementë tjerë të përditshmes tonë. Vjojnë denoncimet për ish producentin e filmave Harvey Weinstein, këtë herë ka qenë Ashley Judd, e cila ka thënë se pasi refuzoi propozimet e tij seksuale, i është dëmtuar karriera. Aktoria Ashley Judd ka paditur manjatin e Hollywoodit Harvey Weinstein me pretendimin se ai ka dëmtuar karrierën në shenjë hakmarrje pas refuzimit që ajo u ka bërë propozimeve të tij seksuale. 3 janë akuzat në padinë e depozituar të hënën dhe producentit, shpifje, ngacmim seksual dhe shkelje e ligjit kalifornian të konkurrencës. Reagimi i aktores vjen pas deklaratës së regjisorit Peter Jackson dhjetorin e kaluar se ai kishte dashur t'i ofrojë një rol në një nga seritë e filmit Lord of the Rings, por kishte qenë vetë Weinstein që i kishte refuzuar me argumentin se të punosh me aktoren Judd ishte një makt i vërtet. Në
Në një deklarat, producenti hollywoodian mohoi akuzat dhe përpjekjen për dëmtimin e karrierës së aktores më të paguar në botë. Pretendimet e shumta për abuzime seksuale në Hollywood nxitën fushatën Me Too, një lëvizje u hequr nga gratë kundër ngacmimeve seksuale. Kemi ardhur në fund të lajmeve, qëndroni më tej me Klan, bashkë mirupafshim.